sot do përgatisim një kukumbër gin. Të përbërës të këtij koktejli janë 2.5 cl kukumbër. Zero pick pesë gin. Lëngu freskët limoni. Edhe pak martini rosa. E marrim. Shakerojmë. Atëherë I shtojmë edhe soda splash. Vetëm pak. Akull kresh. E dekorojmë me pak kastravec, kokumber, edhe pak rozmarin. Ky është kokteili juaj.